miqë, mirë se vini edhe këtë të premte në emisionin në shtëpinë tonë. Mirëmëngjesi, jurojmë shumë një fundjavë të mbarë, duke qenë se sot është e premte dhe kur është e premte gjithmonë është sfida e ambisave dhe sot sikur më parë do të kemi në krahun tonë gjirin tonë të ngrohtë dy artistë. Është ndryshe sot janë dy artistë, por përveç këtij fakti është edhe se janë dy meshkuj përballë njëri tjetrit. Zakonisht jemi mësuar me zonja, zonjusha, por sfida sot do të jetë edhe më interesante. Deri në fund do të kemi shumë emocione, më bindur. Do të ketë një përballje kështu, një konfrontim prej kështu titanësh artistik. Do të jetë për shembull piktura përballë regjisë teatrit. Kështu që kemi shumë për të diskutuar, natyrisht edhe për të gatuar receta të shijshme, të cilat ju mund i merrni si sugjerimet tona për ditën e sotme, ndaj duam vëmendjen tuaj edhe sot në emisionin në shtëpinë tonë. Por çfarë do të fitohet sot në këtë sfidë interesante? Sot do të ketë një dhuratë shumë të mirë, shumë të bukur, gjithmonë ajo mundsohet nga Bisi TV. Do të jetë një tigan krepash i cili është 100% granit bio. Është kjo dhurata që mundsohet gjithmonë për ata që marrin pjesë në misionin në shtëpinë tonë, kështu që luma që do ta marri do të bëj krepa në shtëpi. Dhe jo vetëm kaq, natyrisht edhe ju miq të dashur do të fitoni në ditën e sotme dhuratën e cila mundësohet nga Atom Computer, sigurisht një pyetje e cila do të marrë ndoshta përgjigje të menjëhershme nga ana juaj, cili është kontinenti më i madh në botë. E di, a? Por na thuaj më mirë dhuratën që do të na jap Atomi në këtë rast. Një shpërndarës wireless si do mudesh edhe mua. Por sigurisht që unë nuk mund të fitoj, mund të fitoni vetëm ju që do të dërgoni përgjigjet e sakta në 56666 nga Shqipëria dhe 55099 nga Kosova. Kështu që mos ngurroni, dërgoni përgjigjet tuaja dhe bëheni më njëherë fitues të shpërndarës dhe wireless. Por ne bëhemi gati tani të marrim trofeun që kemi për 2000 tan, këtë tigan krepash prej graniti dhe sigurisht kalojmë në këndin tjetër. Shkojmë me njerë të njemi me 2000 shtanë speciali. Japi mirë se ardhe në Altini dhe Ervisit. Mirë mëngjesi, Quna. Mirë mëngjesi. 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 Mirë mëngjesi dhe ju. Si jeni? Si jeni zgjuar këtë mëngjes? Me energji. Me energji. Altini jo dhe aqë, me sa duket se nuk po fërët. Përbal mishit që kam aty, normalisht që kam më shumë energji se shduhet. Edhe ku do e që energjin? Po e ruan energjin për momentin e gatimet. Altini në fakt është piktor, ndër servis është akoma student në Akademi të Arteve për regji teatri. Jeni dy artistës, si kur më parë, të cilët do të ndesheni me njëri tjetrin, me dy receta shumë të mira, do më thënë jo në fushën tuaj, por ama në një fushë të përbashkë si që është kulinaria. Shënë e kjoj pasion? E filloj nga ty, Altini. E kam pas trashëguar deri diku nga mamaja e mamas, pra nga gjyqja ime, plus pastaj edhe duke pas eksperiencë në jetën time me udhëtime në shumë vende të ndryshme të botës, kam pas mundësinë që të kisha një lloj etje në thonjza për të mësuar gjëra nga më të ndryshme në këtë fushë. Edhe besoj që është edhe një heqje stresi. Plus pastaj që duhet të konkuroj dhe femrat. Mirë bën Altin. Po ti Ervis? Marrëdhënia jote me kuzhinën në përgjithësi si është? Mirë. Mirë, po më tepër preferoj ta konsumoj ushqimin. Vërtet, po si kështu? Jo, re, si vetë dia. Kush është që do të gatuaj? Megjithatë sot çfarë do gatuani? Konkretisht Ervis çfarë do gatuaj? Unë do të gatuaj fileto pule me pana, misër, bizele dhe karota. Bravo. Recetë interesante për një djalosh të regjisë dhe student, por nuk e dini se çfarë do gatuaj Altini. Altini, ti na kërkove mëlçi breshkash, por ne nuk i gjetëm dot, kështu që ta kemi zvendosur. Breshkash ose patash. A, patë, po, edhe mund ta kishim gjetur, po duhet shkojmë deri në Francë. Nuk pati më kohë fakt nga lajmërimi që më bë dje, nuk kisha kohë. Kështu që unë do ta zvendosoj me një fileto të mirë viçi. Edhe ndërkohë pastaj do kem dhe një kundra shije me glikon e shalqirit. Po më duke ja bishme, po e shiko edhe sa që është gliko apo jo aty. Po, me gjithë që fa kominimi shumë që kemi dhe njajt. Tu pasaj me disa gjerat të tjera, po. Edhe me disa gjerat. Kam bështu me se sot është shiojmë receta shumë të mirë. Me këtu gatua, shkore, sot? Do të bëjmë koka pila, po. Unë me Altini kam qef të gatuaj, me qenë se fushën e teatrit dhe njofë shumë mirë, po të alë ty të eksplorosh. Dhe do të metish me Altini me qenë se shumë i zotë në pikturë, por jo vetëm mësua, ma po jo, edhe në crossfit më të ka. Pa tjetër, është ka fillosh sërvitet shumë mirë. Mirë, falenderit. Po të lëmë ko, Altini të akomodohesh me Florë, unë po e njës me Ervisit të sfit. Falenderit. Hajde, pa të shumë. Hajde Ervis, vërtet ka gjëra kështu më të mira kur na ishe syri të Altinit më të veçanta, por historia... Ne nuk do dorëzohemi. Jo që do dorëzohemi, po do ja dalim kështu në maksimumin e mundshëm. Në fakt, fileto e pulës është një nga asortimentet më të zakonshme që ne kemi në shtëpi ti.
e shion shpesh? Po, pasi është... Po, pyesa e gatuan shpesh, ndoshta. Jo, edhe e gatuaj shpesh. Pasi është... Unë jam marrë me palestrë, me fitness, për një kohë gjatë, edhe më këshilloj shumë nga instruktorin. Kryesisht filetoja e pules, sepse është mish i lehtë, edhe përmban shumë proteina, po. Por, the je marrë, do thotë që e ke lënë tani? Po. Se s'ke kohë? Jo, pësova një dëmtim në gjurin e djathtë. O, bo. Me qëta të prapë mbetë shfit, me sa shoh. Të ka bërë mirë e gjitha jo për ju, ku jo dedikuar palestrës. Me qëta të, ne kemi nisur tani ta bëjmë fileton e pulës, ta presim apo jo në copëza më të holla, po. Të më të vogla. Do të na nevojitet kështu. Ndërko, më trego pak për... faktin që ti je një student, je pjesë e botës së artit, je pjesë e regjisë, do të jesh në të ardhmen, është një pasion ky si ke mbritur, po themi, si pjesë e akademisë. Ka nisur që në fëmirinë time. Un kam nisur një kurs pianoje, se un merrem dhe me muzikën live. Hajde tani na i trego pak të gjitha çfarë bën me jetën tënde. Atëherë ka nisur që në fillim me, domethënë takimi im i parë me artin ka qenë në kur nisa studime, kur nisa një kurs, ndoshta një kurs për piano. Ndërkohë në një konkurs tjetër një vit më vonë, konkurs kantoje, zëri më i bukur që zhvilloi në qytetin e Beratit. Domethënë ti edhe këndon shumë bukur. Përpiqem. Do të vendos më prof. Okej. Okay. E pranoj provën. I ke marrë për si për këtë sfida. Dhe atje të themi në mënyrë rastësore, fitoj çmimin e parë. Rastësore jo, nuk themo se i bje që ke merituar, se po të thuash rastësore i bje që se ke merituar. Rastësisht mora pjesë në atë konkurs. E, pra, këto mund të thuash, po fitore në ke merituar. Po modest, modest të rrisi për vlerat e ti. Dhe pasen, ndoqa dhe një kurs tjetër kantoje, ndoqa të dyja një kosisht. Më vonë pastaj... zbulove, do më thënë, që kisha pasion tjetër edhe komedin, aktrimin. Të pëlqente, të po, më pëlqente që... Po, më pëlqente që... Nga të dim që imitoja, kishe shumë mimik, po. Gestikulacione, se... imitoja gjithë shka që më dilde para, madje prindrit, mësuesit, gjithë. Dhe përsen, ti në kuptimin e plot fjallin më të ardhme dhe kur të përfundër së tim, më t'jesh një shumë me nërvi, se ti i bën të gjitha. Do të më pëlqente, e kam parë, e kam menduar. Do pëlqen, apo jo, së verja. Misha të gjitha janë shumë të bukura. Naturisht me pianon e ke lëmë, besoj, apo jo, ka qënë, apo vazhdojnë? Jo, unë aktualisht merë me muzik live, si që thash, luaj në për bare, klabet të ndryshme, në Tiranë dhe jashtë saj, kam disa vite që merë me shumë. Ndërko që më tërgonë për këtë, nëse do mund të avendosë, zhe këtu filetën, se ndosha në pjatë, e ke pak më të vështirë, ja. E kisha shumë të vështirë. Vazhdo si në shtëpinë tënde, të lutem, se unë udova për të kuptuar arritjet e tua artistike dhe nuk po shikoj çfarë ndodhte me filetën. Fakt edhe unë u mora më tepër me pjesën e shpjegimit. Jo, me të drejtë në fakt. Atë që ti të bësh më mirë apo jo? Po. Dhe momentalisht pra je pjesë e një bande muzikore. Po. Dhe i bie cilës vend? Luaj në organo dhe këndoj. Edhe këndon në të njëjtën kohë. Tani unë po të pyesja pak më parë, nga të gjitha këto pasionet e tua, cila është ajo që realisht të pëlqen më shumë, se ka njeriu diçka? Është një pyetje që më bëhet shpesh, por nuk mund të veçoj asnjë. Asnjë nuk mund të veçoj. Të gjitha të japin kënaqësi të madhe. Të gjitha. Dhe kur hyn teatër është dashuri më vete. Pastaj kur ulem në piano është po ashtu dashuri më vete dhe nuk tradhtoj dot po nuk tradhtoj dot njërën apo tjetrën. Atë tjetrën. Pastaj se kush do të të jap më tepër dorë, po themi në të ardhmen, kjo mbetet për tu parë apo jo? Gjithsesi nuk kam për të lënë asnjëherë dashur. Ti bësh të gjitha nga pak. Do përpiqem. Megjithatë, ti je ende po themi edhe në fazën që je duke studiuar, je ende i ri, ke një rrugë shumë të gjatë përpara edhe ti jesh pjesë e artit në fund fundit ta bën jetën më të bukur. Të shoh dhe një djalë me shumë stil, për shkak me këtë kapelen, ja, në kuzhinë e Visit duke gatuar filet opule dhe me këtë kapelen me shumë ndryshe stil. Ndryshe nga kapelja e kuzhinierit. Po pra. Diçka vërtet shumë ndryshe. Po që të kesh edhe një stil të veçantë në lukun tënd, kujdesesh edhe për këtë pjesë shumë? Sigurisht, çështja e imazhit është në të paktën në fushën tonë është kryesore. Kështu që duhet ti kushtosh rëndësinë, duhet të ketë rëndësinë e saj në përditshmërinë tënde. Ndërkohë, me gatimin the që marrëdhëniet i ke shumë të mira ku bëhet fjalë për ta shijuar, si në fakt çdo njeri, për hir të së vërtetës. Por hera herës të ndodh të gatuash për veç rastit të sotëm? Sigurisht që po.
zakonisht në këto darkat shoqërore. Ku mblidhesh një grup apo jo? Dhe në përdarka romantike, sigurisht. Më pëlqen shumë. Shiko, ti djen nga ato djem që nuk preferon për shumë partnerin ta qosh në lokal, po i thua, sot do të gatuaj unë për ty e dashur. Shpeshe, po. Dhe një gjë shumë e bukur, dhe çfarë gjë më e vështirë që ke gatuar në të tilla raste? Përveç filet ose pulë ose servis. Po. Ka qenë një tavë me perime, ishte hera e parë që bëja tavë. Me perime. Më një është qingji në atë rast, jo pule. E tratova pulën për pak më për pak, për një herë quhet, edhe pse ka kalori qingji. Dhe ka qenë, të paktën për mua, ka qenë gjëja më e vështirë që kam bërë. Vërtetë? Po. Perime me mishingje. Po. Si e bërë një? Nuk e di. Si lave ato perime, si ngërim? Nuk e di, nuk e di. Kam sakrifikuar dy gishtë. Vërtetë? Me gjitha të, gatimi nuk është një zjedhje e parë për meshkujt, kështu që për te humorit që në bërë nuk është se duhet konsideruar ndo një handicap në rastin konkret, me gjitha të, ja filetu në pullës e ka qare, e ka prera, shku si të gjduhet, tani. Okej, do të duhet sopa, të ndezi momentalisht? Po. Apo kemi e ndeko? Kemi edhe pak kosa për ta marinuar. Do ta marinojmë, tani? Do ta marinojmë pak. Po, hedhim tek pjata. Okej, pas e kryem procesin e prerjes. Do ta marinojmë, besoj me vaj ulliri dhe me pak krip? Me krip, piper dhe rigon. Edhe rigon. Pra e preferon edhe në këtë loj mënyre. Me gjitha të, regjia është një tjetër sfidë më vete. Ndryshën nga të gjitha zjedhjet e para që ti ke bërë. Si për të duke tani që ndoshtë aje duke studiuar regjim? Është diçka që nuk mund thuash asë njërë që kam mësuar shumë. Sa do që mund t'jesh brënda asaj fushë, është një fushë nuk ka fundë. Po pra, është pak më teknike, se nëse ti të pëlqen të këndosh të vjen natyrshëm, apo jo. Në organo ke mësuar t'i bjekur, se regjia është vërtet një artë, por që kërkon edhe të mësosh shumë në të njëtën kohë. Të lexosh shumë, kryesisht, se në qofë se ti nuk e një bagazh, nuk mund të kryosh. E shë vetën dhe së regjizor në të artën? Sigurisht që po. Dhe më tonë, aji është profesioni parë. Se zakonisht bëjnë shkollë në regjisë edhe vazhdojnë aktrojnë, po themi, se u përqenë shumë kjo pjesë, ose e kundër ta. Dhe më tonë, ka patur rast të kësa në tyra, po ti vërtet regjizurën e përqenë edhe e dosë profesion. Një regjizor i mirë mund të arrijet të bëhet gjithmonë pas 10 viteve eksperiencë, më shumë se 10 vite eksperiencë. Nuk mund dalësh direkt pas shkollët, pas studimeve të dalësh, të pretendosh i një regjizor i mirë. Ndërkohë ke patur eksperienca ose praktika sa do të vogla, po themi gjatë kësaj periudhe, ta prekur pak më nga afër regjizurën, apo jente në fazën që thjesht po studion? Po, është nga vjetë, unë kam nisur të marrë pjesë në një festival teatri që zhvillohet me gjimnazet, dhe atje, jo vetëm unë, po shumë regjizorë të rinë kanë marrë pjesë dhe është një eksperiencë shumë e mirë. Pra e ke prekur sa do pak, apo jo? Po, përveç pjesës e shkollës, flasë. Po, përveç shkollës, po pjesë edhe unë. Ndërkohë, ndezim edhe sobën, që ti bëjmë këto filetët e pulës, mos të merim i vetëm e mua betë. Ndërkohë, nga Berati, në Berat besoj ke lindur edhe ke bërë shkollën për disa vite? Po, gjimnazin. Edhe gjimnazin, dhe nga i moment ka ardhur në Tiranë pasaj? Po. Jeton vetëm Mervis tani, apo me familje? Jo, me shoqërinë. Me shoqërinë, prandaj duhet gatuash në njërë, se thotë shoqëria Ervisi në shtëpive të mëri, shko punon dhe zgatuan asgjënë. Edhe gatimi është në darë, do më thëmë, me radhë, me... Qëfar ditë është javë është këti që gatuan? Filim në javë, se më fund javë këndonë, besoj. Ashtu si dhe regjia, që është një punë që nuk ka orarë dhe nuk ka kohë, bëhet në gjdo moment të ditës, ma dhe në dy të mëngjesit, edhe punën e gatimit, unë e kam atërë kur frimzojmë, gjithmonë. E, po mirë, nuk e pasën me detyrat paracaktuara, pra. Si është e kemi të... Shumë erë. Të ndarën. Këndo një shëf guzhinët mirë në shtëpje, kam fjallin do një që është me zoti edhe që... Përfitoni, ha? E keni, ja, okej. Super. Eksperimenton shumë me gatimet. Për fatin tënë të mirë në këtë rrasë, ti hedh pak vajt i ganit? Ti hedhim gjalpë, më mirë. Ti hedhim gjalpë, okej. Ja, të ndimoj unë. Që ti të vazhdosh me karotat, sa gjalpë ka ishë për shumë? Apo është?
Në rregull. Në rregull. Kaq për momentin dhe shohim nëse do të na nevojitet sërish. Ndërkohë ndalemi pak tek muzika. Cila është muzika që ti bën edhe këngët që preferon më tepër të cilit zhanër? Faktikisht ajo që më ka pëlqyer gjithmonë mua janë baladat në përgjithësi, por kryesisht baladat rockut, popit. Por puna mua më ka detyruar në një farë mënyrë, detyruar në thonjza, që të mësoj të luaj çdo lloj ryme. Pra ta zgjerosh repertorin në këtë rast. Dhe pak a shumë i luaj të gjitha rymet. Edhe popullore? Po, popullore. Vërtet, por pak të modernizuar. Edhe popullore, sepse një artist nëse nuk di të luaj këngë tradicionale, i humbet identiteti. Dhe cila është kënga popullore që ti këndon më bukur? Hajde ma tregoj një herë Ervis. Apo? Se di, nuk di të ndaj një sepse më pëlqejnë gjitha. Kush të gjitha? Për shembull, thuaj një. Unë jam nga jugu. Një. Edhe nga jugu, ë? I këndon dhe të jugut mirë. Po. Se janë pak më specifike të jugut. Do na këndosh ndonjë këngë sot? Sot? Ë? Sot kam ardhur për gatimin. Vetëm për të gatuar, ë? Do kemi mundësi të tjera. Se sa është të dëgjonte edhe publiku që ndjek emisionin në shtëpinë tonë se si këndon Ervis, se gjithë ato gjëra që bën. Le t'i frymëzojmë sot me gatim. Dhe një herë tjetër, ë, se nuk bën dot dy gjëra një herë, ë? Jo, mund t'i bëjmë. Hajde, nuk po të vënë në siklet. Edhe pse duket të parë kështu nga stili, duket që jeni tipi nga ato djemë për shkak që këndojnë ato balada të bukura, pak muzik rock, muzik country, këto muzikat me shumë stil. Por më pëlqen fakti që edhe me muzikën popullore nuk është se s'ke kështu njohje fare. Shumë vetë, shumë muzikantë me sa kam dëgjuar dhe biseduar, e kanë kompleks pjesën e muzikës popullore. U duket sikur në momentin që ata ndryshojnë zhanerin, stilin e këndimit, si të thuash, mendoj se publiku humbet, po. Por që nuk, për mendimin tim nuk ka lidhje fare. Për shembull, si reagon publiku kur ti e nis shumë bukur me një baladë të stilit tënd, një këngë pak më tepëritëm dhe përfundon pastaj tek popullore? Unë besoj që ti nuk para përfundoj shpesh tek popullore, domethënë vetëm nëpër domethënë nëpër vende specifike ose në një fest e tillë që teprohet shumë me alkoolin. Në orën 4 e mëngjesit dhe do patjetër. Megjithatë, madje më ka rastisur në një vend, klientët kanë qenë shumë të ftohtë. Të ftohtë në kuptimin nuk reagonin. Në vërtetë çfarë ndodhi rastin e kësaj? Besoj duhet të jetë shumë e sikletshme. Dhe unë e nisa me balada, sigurisht, qet. Pastaj filluam, domethënë, imagjinoj edhe me muzikën korçare, me këngët korçare, me serenadat nuk reagon. Si vetëm shikoni, thua ishin në teatr. Vetëm shikonin, po. Dhe me një komunikim të fshehtë që bëra me kolegun tim, i thash, këtu ka vënë vetëm për pogonishte. U kuptuat, kështu me sinjale tua edhe? Dhe aty pastaj mori formë, a i gjitha. Pra ke filluar, kuptoj unë, në këtë rast, nuk hasësh edhe qëfar do publiku që është aty? Duhet ta bësh. Duhet ta bësh me detyrimisht. Po ke publiku i Tiranës ishte, ka që i ftohtë? Jo, nuk ka që në Tiranë, ka që në Bregdet. Në një qytet tjetër. Kanë qenë ngrohur shumë nga dielli, me sa duket o Ervis, edhe kanë qenë të lodhur. Megjithatë, kjo tregon që ti bën edhe kështu turne, lëviz në qytete të ndryshme të Shqipërisë. Po. Edhe tani gjatë sezonit të dimrit apo je pak më i? Jo, këtu pasi unë merrem me shkollë, jam edhe në shkollë dhe nuk para lëviz gjatë sezonit të dimrit, por verës sigurisht që po. Verës pasi Tirana është më e vakët gjatë verës. E bën pothuajse çdo fundjavë këtë gjë që këndosh lajm? Nis nga Enkja. E pra, nis nga Enkja. Nis nga Enkja. Kryesisht edhe në të mërkurat, po të mërkurat zakonisht luhet karaoke. Janë më të vakta, pra. Po, të mërkurat. Me qëta të mund të themi, pra, që profesioni aktual që ti e zhvillon të shkënga, apo jo, muzika. Po. Qëtu që ke bërë një zgjedhje mirë se teksa studion, një tjetër fush, fiton dhe ca para, me një punë të bukur që ti e pëlqen. Se në kushtet tjera do duhet bëjë një punë tjetër, si që ndodhë. Mendoj që arritja më e madhe i njeriu në jetë është ta kthej pasionin në punë. Dhe? Atëherë, do më thënë,
Çdo ditë nuk zgjohet me idenë mos do shkoj në punë, pse ra alarmi. Por zgjohesh me që, wow, sa mirë, doli dielli, do t'iki dhe punë. Në fakt, me punën time zgjohesh nga ora 12:00. Atë të të thoja, ti kur dhe dielli, atëre besoj, fillon të flesh. Kështu që ka dhe vështirësit e veta të qëndrurit artist, apo jo? Besoj ke filluar të shohësh këto problemet e para të qëndrurit artist. Pagjumësim, në fillim e pagjumësim. Atëre, mos marrë një pjatë, po. Qëfar të nevojitet? Zgjidhe vetë pjatën e duhur. Pjatë modeste. Pra ti, detyrimisht do të kthesh dhe je një njeri natet, paktën nga fundjava, se në ditë e javës të duhet të shkosh në shkollë. Zakonisht, krimtaria, paktën e imja është gjithmonë natën. Edhe me çdo shfaqje që mund të bëj, ose detyrë shkolle, ose jashtë saj. Frymëzimi është gjithmonë natën. Natë pas dite. Pra ti e një njëri i natës, kuptoj, se si padashur njerëzit fillojnë dhe ndahen rrugës, në njerëz që funksionojnë më mirë në orët e para të mëngjesit, në njerëz cilët natën japin maksimum dhe tyre, servisi e ka kuptuar që tani. Ndërkohë që jemi duke gatuar filetën e pulës. Po, i japim një skuqje të lehtë. Se do t'i japim edhe një tjetër, pastaj ku të krijojmë edhe salcën, panën në rastin konkret. Ndërkohë, ju miqtë dashur, vazhdoni të na dërgoni mesazhet tuaja për të fituar dhuratën nga Ton Computers. Luajmë sot me një shpërndarës wirelessi, shumë i domosdoshëm në kushtet e shtëpisë për të patur wireless kudo, në të gjitha ambientet tuaja, dhe pyetja është, cili është kontinenti më i madh në botë? 5-6-6-6-6 është numri për cilin do të shkruani ju nga Shqipëria, dhe 5-5-0-9 për gjithë ju miqtë që na shkruani nga Kosova. Ndërkohë unë jam me Ervisin, një showman do ta quaj në të ardhmen, jam e bindur që pas shumë vitesh do ta kemi një artist të gjitha dimensioneve, duke qenë se i bie organos, këndon, studion për regji, ka shumë pasione dhe mua m'vjen mirë që kemi një talent sot në studio. Edhe në fushën e kuzhinës nuk që ke keq, vërtet. Edhe pse ndoshta ti nuk e bën me shumë qejf, po? Jo, unë e bëj me shumë qejf, po mundësitë janë të pakta. Mundësitë janë të pakta. Mundësitë janë të pakta. Ne syri këto filetët e bulës deri tani duken të mira. Të shohim kur të provojmë. Deri në fund dhe është një sfidë shumë interesante me një tjetër mik të tij, Altinin, për të fituar një super dhuratë nga OMS Collection, nga BCTV, një tigan për të realizuar krepat perfekt që nuk ngjit me material graniti. Për të gjithë, ju mund ta gjeni tek BCTV, ndërkohë njëri nga tëftuarit tanë do ta fitoj sot. Ndërkohë me Altinin ke një misi? Po. Altini është piktor, ti nuk pikturon? I vetëmi artë që nuk kam eksploruar, në fakt kam eksploruar, për nuk ja kam dalë dotë. Të doli shgaravi dhe kur eksplorove? Po, në fakt që fëmi, mami ka qenë ajo iniciatorja e gjithë shkaje për mua. Për qënë ti në artë? Po, po. Pra, kështë e shumë që mamit kishte një djallë artist. Po, gjithmonë e ka pas pasion. Dhe edhe, do më dhe në pozicioni që jam tani, dhe gjdo loj shkale që unë do në gjithë, jam falenderuas vetë masaj. Qofse ajo nuk do më drejtonte, nuk do... Dija, po ke patur dhe talentin, ti se do njerë. Sigurisht talenti, por duhet drejtuar, duhet të ushqyer talenti. Bravo mami në këtë rast. Bravo mami. Se ka shumë vërtet nga të prindër që ndonë shta ndo njerë ndrydhin në ndrat e fëmijive, po në rastin konkret si quhet mami? I Fete. Mami I Fete të përshëndesin, edhe bravo të qoftë që ke investuar te ky djalë, unë jam e bindur do të ta shpërblej në të ardhmen, dhe duket që tani dielli ka nisur të lindë si që duhet, me gjitha këtë gjërat mira që je duke bërë. Ndërkohë ta kontrollojmë pak sopën, se mua më duket sikur na është fikur. E shoh tek filetët. Po, sepse. Ndërkohë, këto i lëm për një moment tjetër, vazhdojmë përgatisim filetët që kemi bërë. Të duhet një tigan tani? Po, më duhet një tigan në mënyrë që të japim një skuqje të lehtë. Patjetër. Perimeve. Do mjaftoj apo do më të marr? Po, më vjen. Okej. Ndezim sopën ndërkohë. Ndërkohë mund të hapim dhe këtu. Të miskuqim, s'ka problem, në i moment të dytë. Dakor, dakor. Kështu që, meremi në asë më gretë për të realizuar filetët të cilat i kemi këtu. Tani nga gjitha këto profesionet që keti mami, për kë ka investuar më shumë, qëfar i ka pëlqyer më shumë të bë djali saj? Edhe pse djali u bë... Pianist. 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 Dhe Maria jo ka qenë, si se thash, që më ka quar për e të parë. Pra i ka pëlqyer kjo arti pak me elitar, se ti bie shpjanos, apo jo është
është shumë bukur, po është pak një art ndryshe, më specifik, ë? Po, është dhe ajo thjesht më hapi një portë drejt drejt artit. Pastaj gjithë zhvillimin dhe gjithë kjo, domethënë që deri tani vazhdoi, ka ardhur si pasojë e këmbgulljes time. I investuar, dhe, pra. Po, sigurisht, sigurisht. Ndryshe nga shokët e tu, ndoshta që dilnin, luanin në lagje, e humbisnin kohën, ndoshta e humbisnin, në kuptimin që nuk kam patur një talent të tillë dhe shpenzonin më tepër kohë bosh, Ervisin ka bërë diçka ndryshe, ka investuar tek vetja e tij dhe ka bërë shumë mirë. Se më mbeti për gjysë biseda në lidhje me Altinin. Jeni në mosha totalisht të ndryshme. Çfarë ju ka lidhur bashk? Ku jeni njohur bashk? Meqense e tham që jeni dy njerëz që njiheni me njëri tjetrin. Nuk mund të jesh edhe në, po marrim Kinën si vendi me më shumë banor. Edhe në mes të 1 miliard kinezëve, do të thënë dy artistë do njihen. Sido që ti jesh. Është lloj intuitive. Kam për të njohur, po. Keni kohë që jeni? Se arti vetë është intuitiv, kështu që kemi disa kohë. Dhe shkombeni kështu ide artistike edhe pse ndoshta në fusha të ndryshme? Përpiqemi, po, me sa kemi mundësi. Her pasere. Po, her pasere. Je ti më i zoti në kuzhinë apo Altini Ervis? Sigurisht Altini. Altini. Sigurisht Altini. Çfarë pyetje? Gjithsesi mbetet për të parë deri në fund. Atëherë, çfarë të duhet tani? Karotat i kemi grirë. Po, hedhim bizelet. Do të hedhim bizele, pra do të kemi pana, do të kemi misër, do të kemi bizele. Dhe besoj tani nuk kemi dhe shumë punë, apo jo? Momentin që janë bërë filetët? Po. Kjo është pjesa më e thjeshtë e procesit. Interesant, se zakonisht na është zgatuar filetën pulës me pana, me kërkur, po me bizele, me misër, me pana, dhe karot, jo. Të marrë, okay. Në fakt, kjo, këtë recetë e kam marrë nga një mikesha ime, të cilë i përshëndes dhe të. Se ka emrin, thua emrin, ta përshëndesim. Regina. Ta përshëndesim, se kështu pa emrin mund të kujtojt gjdo mikeshe t'je përshëndete. Dhe më ka pëlqyer. Ajo ta ka mësuar, po, pra. Po, po. Më është duke vërtet shumë interesante. Sepse unë e gatua ja thjesht, në të më pa perime, thjesht... Filetë? Po, mund t'i shtoja pa kara, ose përpudha, për... Dhe më thënë... Vetëm kaqë? Po. Ose ke qenë dhe në atë periudhë që ruaj regjimin ushqimor. Po. Dhe mundohet që t'kishe vetëm këto produktet që janë të vlefshme. Nëse faktikisht pana nuk është shumë e shëndetshme. Po, shumë e mirë në fakt. Rumia është masë shumë. Mirë, do t'i jap një skuqje të lehtë dhe shoh që para pëlqen të gatuash me gjalp, me aromën e gjalpit. Po. Ndërkohë nga recetat e mami i fetes, çfarë gatuan do i qërë? Visi apo asgjë fare? Vetëm pret nga duart e mamit, ë? Jo, faktikisht nuk kam kohë që nuk jetoj me prindrit dhe më ka munguar ajo pjesë. Por, më thalë, më duhet një filxhan ujë? Po, pa tjetër, ja, me njerë, të ndimoj unë. Okej, okay, një gjysë më gote. Me pak ujë. Po. Pasi... Ja, të duhet më shumë? Jo. Po të desh, ujë kemi me shumic. Ti hedhëm pra panën dhe hedhëm në fund, nësa kuptoj, apo ja? Në fund. Po, të ndonë fundjavëve të shkosh në berat, apo shumë rallë tash? Shumë rallë. Shumë rallë, sepse zakonisht në fundjavave jam më te për i zënë. Dhe më thëtë i ke arruar fare o rëvisë recetat të mamit, të? Po, po. Se ka nga ta djemë që të pak të njerë një avë mund të shkojnë, apo njerë në dy avë, në rastin tëndë, të duhet... Përpishem të improvizoj, edhe në kuzhinë. Po këto ushqime të shpita ishi, jo? Me këtë punë që ke me të shkon, fatkesish, po. Jam i detyruar, po. Je i detyruar, pra është një zgjedhje e nevojshme, në rast në kur jeton vetëm, nuk e familje që të gatuaj mama, në rast në konkret, ajo kujdeset si që duhet. Me gjitha të më dukesh një nga ato djemte, dhe pse lartë ti e në kontakt vazhdueshëm. Po, apo jo? Sigurisht, po. Fletë në telefon, të regon gjithë shka? Për gjithë shka. Dhe më thënë, pas ditet janë gjithmonë në komunikim. Në komunikim, po. Madje kemi hapur dhe një grup në Messenger. Do të thënë gjithë familja. Vërtet. Edhe ti, familja jote si është e përbërë? Dy motra më të mëdhaja, edhe prindër sigurisht. Edhe prindër. Pra ti qen ke lezeti shtëpisë i vogël jeti. I vogël dhe i përgëdhelur i shtëpisë.
tipike shqiptare, megjithatë një gjë shumë e bukur, më pëlqen fakti që jeni kështu edhe familje trend në Messenger, keni një grup, komunikoni me njëri tjetrin për aktivitetet dhe gjërat e ditës, një shembull shumë i mirë për treguar se edhe në distancë njeriu mund të jetë shumë afër familjes së tij. Dhe jemi pothuajse në fund pasi ka marrë një valë dhe perimet që kemi hedhur. Presim thjesht që filetoja dhe mundën të përsiset ky ujë që hodhëm. Dhe më vonë pastaj do hedhim dhe panën dhe mbaruam. Do t'i lirojmë kuzhinën pastaj Florit edhe Altinit. Altinit, të bëj çuditëra Altinit. Të bëj çuditëra me produktet. Vërtet do bëj çuditëra. E ti të veçanta ke provuar ndonjëherë ndonjë gatim të Altinit apo do t'i jeti parë? Jo, jo, ky do jeti parë. Ky do jeti parë. Kështu që jemi me plot sy e vesh për të parë edhe recetën e radhës, është një kombinim interesant i filetut së viçit me glikon, me mjaltin, me karrot, nisër, kështu pak specë të kuq që duhet jetë djegës, kërkut, patatë të ëmbël. Kjo janë produktet që do të përdoren në recetën e radhës, ndërkohë ju miq, teksa dëgjoni bisedat tona, gjeni rastin edhe për t'i shënuar të recetat që ne ju japim nëse nuk i keni provuar ndonjëherë, kështu që pse jo, më pëlqen ai varianti i dikurshëm, një letër e bardhë, një stirolaps dhe shënojmë gjithçka, ingredientët edhe fazën se si realizohet kjo recetë. Ndërkohë ju miq vazhdoni të dërgoni edhe mesazhe, mos harroni për pyetjen. E ditës së sotme, se cili është kontinenti më i madh në botë? 566666 është numri. Për gjithë ju mesazh dërguesit nga Shqipëria dhe 55099 për gjithë miqtan që na shkruajnë nga Kosova. Kjo zyrata që po shikoni nga Tom Computers është një shpërndarës wirelessi që natyrshëm është i domosdoshëm në ditët e sotme, kudo që ju ndodheni. Ndërkohë, Ervisi pothuajse po e përfundon recetën e tij, ka mbetur vetëm pana, por do të ketë pas edhe Altini, një piktor, një zotëri, një artist i talentuar, i cili do të shpalos talentin e tij dhe do të mësojmë pak më tepër edhe nga jeta e tij. Po kush do ta fitoj këtë dhuratën e ditës së sotme nga BCTV, nga OMS Collection, është pikërisht ky tigani i krepave me material graniti që nuk ngjit natyrisht edhe për gjithë ju dashamirësit e krepave. Ja u letëson plotësisht procesin edhe është vërtet një domosdoshmëri në kuzhinën tuaj. Ka ardhur dhe momenti i panës dhe kam përshtypjen unë duhet të gjej një pjatë për të bërë servirjen e fundit, apo jo? Po. Duhet një pjatë kështu e gjatë? Po. Ajo i gjatë atje? Ajo atë të madhe? Po. Do me thënë, i doj gjërat kështu, se si që tha, që është e imajë dhe shkryso. Që është e imajë dhe tani të kuptojmë sa artisje tjerë visi. Te servirja, opa! Këtu vjen pjesa me vështirë. E vendosa në një proces të vështirë. Se dëshojmë syrin tëndë artistik. Ja. Edhe pse mua më duket që të gjithë procesin e ka realizuar mjaft mirë. Me shumë korektësi të pakë. Ja. Dhe? Presim pak. Se duhet pana, sa, filloj, po, filloj të mpikset. Pa. Po mbëlsira, gatua nërvis? Sa ke gatuar ndo njerë? Unë mbëlsirat nuk i kam qef as të konsumoj, është e qudishme, por nuk më kanë pëlqyrë. Po t'ishën keme fatë në të rast. Nuk më pëlqyrë. Nuk të shkon mëndja. Are. Do më dhëmë, po shihja, më pëlqen të gatuar, më pëlqen, më tepër më pëlqen të mësoj gjithë shka. Nga çdo fushë. Qoftë si është për kulturë, si është për informacion. Po, si është për traditur. Edhe kur i shoh se si bëhen, plus që unë në rrjete sociale më tepër i ndjek shumë këto faqet që faqet e gatimit, po. Edhe nuk më kanë bërë kurioze asnjë. Fare. Që të gatuaj një ëmbëlsirë. Do të thotë nuk e gatuar as edhe për ndonjë mikesh ëmbëlsira. Jo, mund të kem bler, por jo. Varianti i shkurtër. Po. Tek ëmbëlsirat po. Jam më tepër tek gjërat e kripura, kryesisht tek mishi. E festove së Valentin javës që kaloi? E festova në punë. Në punë? Në punë. Bukur, në punë. Si gjithmonë, si çdo festë që kaloj. Ervisi është single? Në punë. Po. Po. E keni të lirë Ervisin. Po. E nxjerrim në ankat për gjithë vajzat. Djalë më të mirë s'keni ku gjeni, ju gatuan kur ka kohë. Ama është ideal artist. Edhe shtëpinë e pastron. Edhe shtëpinë e pastron, për gjitha të mirat. Dhe mami Fede nga krau tjetër thotë, jo, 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 të vazhdoj djali karrierën, se vajzat mi marrin mendjen. Në këtë rast. Hajde bëjmë edhe servirjen e fundit. E më shumë sikletë, o s'kaj shumë jo, se? Jo, mos të vura të sikletë të këndoje këtu, jo më për filetën e pulës.
një këngë s'na e këndove, Ervis. Se këndon ti se thua kush do të më shoh duke kënduar, le të vi në një nga mbrëmjet live, normal, unë interpretoj. Normal, sigurisht. Ti i vetëm apo shpesher bashkëpunon edhe me artistë të tjerë, me këngëtarë të tjerë? Unë kam një grup prej 5 vetësh, dhe do më thënë, thjesht alternohemi, zakonisht 2 ose 3 vetë shkojmë në për live, zakonisht. Me kuptoj, po shumë mirë, pra, do më thënë, keni një loj alternimi. E përfundojmë pjatën, kemi kaluar të gjitha limitet e kohës, mua beti është jo ëmbël, në këtë rast, po më vjen mirë se bisedova me një djalë shumë talentuar edhe që tani premton që do t'jetë një star në të ardhmen, një televizionit. Ska që lërë edhe pak për më vonë. Ja, ka përfunduar kështu fileto e pulës, e gatuar me pana, por ndryshe nga varianti me këpurda apo variantet të tjera, është me bizele, karot edhe misër, apo jo. Të lumë shënduar, të më po e lë këtu, që kur të vjaltin me Florin, ta shojnë se që ke gatuar, ti edhe të mos ta marin letë këtë pun, ne shkojmë pak në publicitet, dhe rikëthejmë i sërish në këndin e kuzhinës për sfitën tonë.